Sistemi shëndetësor në Kosovë vazhdon të jetë në gjendje të mjerueshme, shumica e qytetarëve drejtohen kah sektori privat në mungesë të kujdesit nga sektori publik dhe po ashtu po kërkojnë shërbime sa më shumë edhe jashtë vendit. Sot gjendja aktuale në shëndetësinë primare reflekton gjendjen, domethënë e përgjithshme në shëndetësi që e kemi në gjithë Kosovën, organizimi jo i mirë i punës, mungesa e llogaridhënies pamundsojnë zhvillimin e rregullt të veprimtarisë shëndetësore. Kjo kërkon që në mjekësinë primare secili qytetar i Kosovës ta ketë mjekun e vet familjar dhe me këtë ajo të regjistrohet se secili mjek sa pacienta i ka, të cilat bazohen në cilësinë dhe cilësinë e shërbimeve që i ofron ai mjek. Pra, nëse dikush është profesor, pyetja është a jep mësim në universitet dhe sa kohë i ka për komunën dhe qytetarët e kësaj komune nëse jep mësim edhe në universitet. Tutje, nëse dikush është edhe kryetari i partisë, sa merret me punë në parti e sa kohë ka për komunën dhe qytetarët e Prishtinës. Ne kemi prezantuar dje planin e trafikut urban. Më vonë kemi pas reagimin e komunës, e cila na thotë që ne kemi planin. Do shta dhe mund t'i kemë. Por për 6 vite, këto plane kanë mund të implementuar. Dhe nëse nuk janë implementuar, atëherë kemi situatën që fare e kemi.